Big Brother VIP Albania mund të ketë mbaruar, ama jo kurioziteti ynë për pjesëmarrjen dhe opinionistët. Duke qenë se Harbor Hajdari ne kemi parë si opinionist në dy edicionet e programit. Ndryshëm në lind pyetja nëse ai do të jetë prezente edhe tek edicioni i tretë, dhe Harbori na shtoi kuriozitetin. Ishte vlerësim nga ana e Top Channel, ftesa për të më dhënë pozicionin e opinionistit. Ndoshta vjet, meqë isha hera e parë dhe fillimi ishte pak më i vështirë, por unë jam njerëz që mësojmë shpejt. Ndoshta ishte edhe më e vështirë për shkak të ngarkesës së madhe që kam edhe tek fundjava ndryshe, si edhe tek një program ku gjithmonë kam dashur të ruar qetësinë, të mos nikohem nga konkurrentët dhe familjarët e tyre jashtë, që është krejt normalisht të shqetësohen për banorët brenda. Ai tha se angazhimet e tij të fundjavë ndryshe, si dhe fakti që nuk do të jetë i lexueshëm dhe i praktikueshëm janë arsye pse nuk do të jetë më në karriketë e opinionistit.